Eulex mbështet policinë e Kosovës në aksionet e saj kundër terrorit. Ministri i Punëve të Brendshme në qeverinë e Kosovës Bajram Rexhepi ka pritur shefin e Eulexit Bernd Borshart në një takim ku u diskutua për sigurinë e vendit në përgjithësi. Ministri i Brendshme njoftoi shefin e Eulexit lidhur me aksionin e policisë së Kosovës në arrestimin e personave të dyshimt për përfshirje në aktivitete terroriste dhe të luftës në Irak e në Siri. Në komunikatën e publikuar nga Ministria e Brendshme bëhet e ditur se shefi i misionit e Eulexit ka përgëzuar policinë e Kosovës dhe vlerësoi angazhimin e institucioneve të Kosovës në luftën kundër terrorizmit. Të dy palët dënuan aktin e vendosjes së afisheve në hyri të Republikës së Kosovës ku kërkohet largimi i Eulexit. Ministri Rexhepi dhe shefi i Eulexit Borshart garantuan angazhim të lartë nga organet e rendit në ofrimin e sigurisë dhe rendit në gjithë Republikën e Kosovës.